në vërtetësinë e kësaj që thonë lëvizjen vetëvendosje, që po krye parlamentari Glauk Konjufse ka deklaruar që bravo i qofti Isa Mustafës për një letër tillë. Po tash unë mendoj unë e marr e konsideroj korrekt atë që ka thonë krye parlamentari. Mirë po atë që kanë thonë më parë do të culmet që kanë bërë vetëvendosje atëherë, jo vetëm vetëvendosje, por edhe opozita tjetër kundër qeverisë, themi dhuna që është zhvilluar kundër qeverisë ka qenë për masave dhe me tani luftet qytetare, vetëm unë edhe ne që kemi qenë aty e dim se ato çfarë situate ka qenë. Unë, do të ka marrë situatë që duhet të shkojshë në shtëpi me 5 makina të përcjelljes të policisë, në mesin e tyre edhe një makine cila i bllokoi ke gjitha lidhjet ose gjitha sinjalet në mënyrë se të mos aktivizoj dikush bomba nga larg, do të deri aty kemi ardhur në situatën gati 10 muaj kam qenë në përcjellje të tillë, mirë po edhe ashtu e kem bërë maksimumin që të arrijmë një qeverisje të mirë, edhe sot mund vje mirë kur njerëzit klasin që e qeverisje ka qenë një ndër qeverisjet ose qeverisja më e mirë që ka pasë ky vend gjatë kësaj periudhe të pas luftës. Po, zoti Mustafa, se jemi krejt në fund të bisedës, dua dhe një çështje, ndoshta jo të mënyrës njëjtë vepruarit siç ka vepruar lëvizja vetëvendosje, por dhe parti tjera opozitare që u bashkuan kauzën e tyre asaj kohe, a ka kush aktualisht që i bën opozit lëvizjes vetëvendosje dhe kryeministrit Albin Kurti sipas juve? Unë mendoj se ka, mendoj se edhe partitë opozitare në kuvent, edhe Lidhja Demokratike, edhe Partia Demokratike, edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, edhe parti tjera që janë të komunitetit jo shumit që janë kuvend, duhet të ulen edhe të shofin në mënyrën se si duhet të bëhet opozita, të bëhen bashkë në kuvend. Nuk është me rëndësi për mu se a mundën ata me siguru themi, kufirin kritik të votave që me rëziku qeverina pas mundën. Me rëndësi është që ata duhet dalin edhe